të pronës publike, të shtëpive të shqiptarve, të familjeve, të vendeve të punës. Askush nuk e beson më Edi Ramën. Ky është thelbi i çdo revolte qytetare, i çdo revolte të rinjve shqiptar. Kjo është ajo që e pret çdo shoqëri kur në krye ka një qeveri e cila për 8 vite me radhë premton, por nuk mban fjalën dhe i shërben vetëm vetë saj dhe një grushti oligarkësh. E tillë është qeveria sot, i tillë është kryeministri sot. Shikoni situatën, krizën që ka shkaktuar pandemia, i mbivendoset krizës thellë ekonomike para pandemis, para tërmetit. Tërmeti dhe pandemia vetëm e nxorën zbuluar një qeveri dështuar që as nuk e ka haberin si ta nxjerrë ekonominë nga kriza. Dhe tani këtë krizë nuk e fshehin dot as fletoret zyrtare të qeverisë. Vendi është në krizë të thellë ekonomike si pasojë e korrupsionit. Është në këtë krizë si pasojë e rritjes taksave, kur u premtua ulja taksave, e mungesës paketave ekonomike për qytetarët dhe për ekonominë. Mos shikoni larg, shikoni Kosovën, e cila sapo adoptoi një tjetër paket për t'ju ardhur në ndihmë njerëzve. Dhe shikoni çfarë bën Edi Rama. Një tjetër buxhet për oligarkët, një tjetër buxhet vjedhje, një tjetër buxhet për shpenzime luksoze për veten e tij. Kjo është një lajm i tmerrshëm, po ka edhe një lajm të mirë. Nuk do të ketë shansin kur të bëjë edhe një vit tjetër vjedhje për shqiptarët. Koha e tij ka mbaruar. Koha ka ardhur për të larguar Edi Ramën dhe për të njësur gjithë bashku një ndryshim real, jo thjesht një rotacion karikesh. Një ndryshim që do të vendos në kryet punve një qeveri që kujdeset për njerëzit. Planet tona, që nga momenti i nisjes pandemis, i paraprin planeve të fqinjve tanë, nëse do t'ju kishte vënë në veshin, qeveria aktuale, sot, ekonomia nuk do të ishte në këtë krizë. Sot mbi 100.000 familjarë nuk do të kishin humbur vendet e punës. E do të endeshin në për dyqane, duke shtuar e zgjatur listat e ushqimeve. Nëse do të na kishte vënë veshin, do të kishte bërë të njëjtin nivel testimesh si vendet e rajonit, pandemia nuk do të kishte dalë tërësisht jashtë kontrollit. Qindra qytetarë nuk do të vdisnin kot, e mijëra të tjerë nuk do të infektoheshin pas një mbështetje. 4 muaj për të adoptuar sugjerimin ton për rimbursimin e plot dhe nuk ka prapë se prapë në fakt, është vetëm në letër. Është e pamundur për familjet, për të smurët, të marrin mbrapsht paratë që ju duhet shpenzojnë për kurimin, sepse është një labirint, ndërsa vetë shumë e vendosur në dispozicion, nuk mjafton as për 2 ditë, e jo më për 10 apo 15 ditë. Shikojni në çdo tregus që vetë qeveria ka bërë publik, se si është ulur këmkryq varfëria dhe papunësia. Shikoni se si vetëm të ardhurat kanë rënë me 310 milion euro, sepse ka rënë të VSH-ja, ka rënë tatimi personal. Pse? Sepse s'ka të ardhura, s'ka shqitje. Futurin dyqanin e parë, si që janë futur nga Kuksi në Vlorë dhe Pyesni, dhe të gjithë do t'ju thonë se Gjiro ka rënë në rastin më të mirë 50%, po ka dhe dirin 70%, ka dyqane që nuk shesin asë një malë prej një muaj, dy muajsh, sepse ka qytetarë më shumë se kur në Shqipëri, që dhe bukën e gojës nuk e blejnë dot më me lekë, por vetëm me lista. Se si në qendër të Tiranës që supozohet jetë vendi, me mirëqenjen më të lartë në vendë, jo vetëm pensionistët, por edhe familjarët, bredhin me kilometra për të blerë bukën e ftohtë me një çmim të ulët, imagjinoni për madhrat e tjera të shportës. Megjithatë, përpara sot kishit njeriu në premtimeve të boshe, i cili vazhdon të mohoj krizën. Vazhdon të mohoj krizën, sepse duke mohuar krizën, mendon se do të mohoj përgjegjësinë që është vetëm e tij. Është vetëm e tij, sepse prej 7 vitesh Edi Rama është peng i një grushti oligarkësh, peng i një grushti kriminelësh. Dhe ja ku kemi ardhur, një qeveri që nuk është as e njerëzve, as e popullit pra, as e socialistëve,
për një pakicet pakicës, që janë të vetmit sot, që shtojnë fitimet e tyre në kurrizin e një shoqërie që varfrohet e drobitet nga ditë në ditë. 1.1 miliard euro borx do të jetë bilanci vetëm i këtij viti nga qeveria. Një shumë, 1.1 miliard euro, e pa imagjinueshme. Nuk ka mënyrë të thjeshtë për ta shpjeguar. Por vetëm keni këtë parasysh, nga këto 1.1 miliard, vetëm 100 milion janë shpenzuar për ato gjysëm paketa, që asë nuk e mbuluan do të plagën e thelluar të mjerimit nga pandemia. Para që si që ju a dhamë një dorë, ju a mori me dorën tjetër, me çmimet e larta, me tarifat e larta, me gjobat që nuk ndalen. Një njeri pa plan, një njeri pa asnjë mas për të ndalur krizën, një njeri pa shpirt, pa ndjeshmëri, për qindra e mira familjar të cilët vuajnë ambulancat që presin me orë tëra për mungesën e oksigjenit, mungesën e mjekve, mungesën e trajtimit, ndërsa fëmijët e tyre luten e përgjërohen për të marrë atë që u ishte premtuar falas para 7 vitesh, e sot ju kushton më shtrenjtë se çdo popull i tjetër në Europë e më gjerë. Edi Rama ka dështuar, këtë e ka kuptuar i madh e i vogël. Nuk ka mbajtur asnjë premtim, këtë e di çdo kush i pari vetaj. Na e ka një dhe vetëm një strategji. Strategjin që ka ndjekur gjithë karrierën e tij politike. Ta hedh fajin kudo tjetër. Kudo tjetër përveç se te fajtori i vërtet. Fajin e ka opozita, fajin e kanë mediat, fajin e kanë qytetarët, fajin e kanë të rit, të cilët i quan me emrat dhe nofkat më të papranueshme. Pengu i oligarkëve. 3 ditë rrugëve të New Yorkut. Në dyqanet luksoze, të avenyve më luksoze të New Yorkut. Nuk gjeti një minutë kohë për të ngushëlluar familjen e Klodian Rashës. Dhe tani kthehet ditë për ditë tek vendi i krimit, siç kthehen ata që janë bërë pjesë e krimit me indiferencën, me neglizhencën dhe me poshtrimin e gjakut viktimës në tentativën e përditshme për të fajsuar opozitën dhe këdo tjetër për dështimin e tij dhe të shtetit që ai ka ndërtuar dhe injektuar me brutalitet, me arrogancë, me pandjeshmëri në çdo qytetari. Harroni pastaj avancimin drejt integrimit evropian. Të jetë për këtë njerëz një ditë më shumë se 25 prilli po të qëndroj, do të rrezikohet edhe lëvizja e lirë. Rreziku numër 1 për ekonominë shqiptarëve, kërcënimi numër 1 për mirëqenien e tyre, kërcënimi numër 1 për harmoninë sociale, gjua e tij e dhunës e urrëties nxit reagimet më negative të çdo shqiptar, i djathtë apo i majtë. Asnjë ndjeshmëri për këto akte, duke përfshirë dhe për vrasjen e 25-vjeçarit mbrapa shpine. 3 ditë heshti. Pse heshti? Sepse besoj se do ta manipulonte edhe këtë ngjarje. Komunikatat e policisë nuk dalin pa firmën e drejtorit të policisë. Dhe ato komunikata që ju i bët publike, për 2 ditë radhas ju përpoqen të fajsonin viktimën, për të shpëtuar ekzekutorin. Prandaj heshti Edi Rama. E do të vazhdonte të heshte. Do të bënte sikur asgjë s'kishte ndodhur. Një vrarë më shumë në buletinet e mbushura me vrasje të pasbardhura. Derisa zemrata qytetare i erdhi tek dera e zyrës dhe aty instikti i njeriut të vërtet me cilën përballemi doli përsipër. Dhe njeriu i vërtet me cilën përballemi është ai që është gati të shes çdo për të shpëtuar lëkurën e tij, prandaj e shiti Sander Leshaj. Jo sepse reflektoi, jo sepse i dhimbsen, edhe po të shkoj 5 herë në ditë në vizitë ngushëllimin familjen e viktimës, thjesht dhe vetëm tregon para shqiptarëve se sa i pandjeshëm është, sa hipokrit është, sa peng është. Në këtë krizë të thellë ku ndodhemi sot, ka një dhe vetëm një rrugdalje. Nuk ka rrugë për të korrigjuar kursin e tmerrshëm të Edi Ramës, përveç largimit të tij. Boll është boll. Mjaft është mjaft. Kupa është mbushur dhe është derdhur. Dhe nëse ka
Një faktor që e përmban zemrimin popullor të derdhet me gjithë furinë e tij është shpresa dhe besimi se me 25 prill të gjithë së bashku do ta largojmë Edi Ramën. Do ta largojmë këtë të keqe. Asnjë familje shqiptare, as gjithë shoqëria jonë nuk e përballon dot më asnjë ditë më shumë të këtij kryeministri të korruptuar deri në palc, të këtij pengu të oligarkisë dhe të krimit. Asnjë qytetar nuk mund të imagjinojë Shqipërinë një ditë pas 25 prillit në këtë regjim të dështuar, të 7 viteve premtimeve të pambajtura, të 7 viteve të dështimeve spektakolare në ekonomi, të 7 viteve që fatkeqësisht e bën realitet monstruozitetin me cilin u përpoq të ndalte heqjen e vizave para 10 viteve. Sepse sot me të vërtetë shqiptarët janë të parët që largohen nga vendi tyre në Europë, të dytët në botë. Po jo sepse u hoqën vizat, po sepse Edi Rama ju hoqi shtetin e së drejtës, ju hoqi barazim para ligjit, ju kapi institucionet, ju shkatroi gjukatat, ju shkatroi ekonomit, i shkatroi vendet e punës dhe e dorëzoi ekonominë tonë publike dhe private në duart e një grushti njerëzish me cilët bashkëqeverisë dhe bashkëvjedhë shqiptarët.